Në gjimnazin e Gostivarit sot ka filluar projekti i vendosjes së dritareve të reja me efikasitet energjetik. Bëhet fjalë për një projekt që komuna e Gostivarit do të realizojë në bashkëpunim me USAID-in dhe për të cilin kohë më parë u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi në mes të palëve. Drejtori i gjimnazit të Gostivarit Mirsat Hiseini tha se kjo është një ditë e rëndësishme për shkollën, pasi që fillon realizimi praktik i një projekti për të cilin janë munduar për 2 vite me radhë. Është një projekt që kemi filluar gati se 2 vite me aplikime të projekteve. Normal, kjo është sot një ditë shumë e rëndësishme për gjimnazin, për shkak se i kishim dritaret as pak termike dhe mbrojtje të ose kursimit të energjisë. Me këto do të fitojmë edhe në energji, edhe në ngrohje, edhe në gjitha temperaturat që i kemi brenda vitit. Është një projekt i financuar nga USAID-i, rreth 1 milion e diçka mi denar dhe tjetra, po aq edhe më shumë pjesa tjetër që mbetet do të finansohet nga komuna. Për projektin mos filloj një nga njëti përsëris, po janë një numër i madh njerëzish që janë angazhuar, sidomos kryetari me grupin e tij dhe një person që e kam të dashur, Dashmir Osmani, i cili ka punuar shumë për marrjen e projektit. Asliani, Valbonit, gjithë to, dhe ne sot lirisht mburemi dhe ndjehemi tepër të lumtur dhe krenar që nxënësit dhe mësimdhënësit nesër të mbajnë mësim në kushte normale. Në ndërkohë, në shkollën e mesme të gjimnazit janë realizuar një sër projektesh që kanë krijuar kushte më cilësore për mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor, tha drejtori, duke paralajmëruar se si projekt më me rëndësi tani mbetet fasadimi i shkollës nga jashtë. Po projekti radhës do të jetë se gati se shumicën e gjërave si rrjetin elektrik me LED, pllakat, tualetet e reja, bankat e reja, të gjitha i kemi rregulluar. E vetmja gjë që do mbetet mbas përfundimit të dritareve dhe pjesën tjetër që e ka si bar komuna, atë do të mbetet vetëm lëyrja e fasadës. Dhe gjitha tjerat janë gati. Në shkollën e mesme të gjimnazit mësojnë rreth 1000 nxënës të nacionalitetit shqiptar, maqedonas dhe turq.